Njoh ja e zotin. Njoh ja e zotin është padefinuar këtij populli. Çdo autoritet për ti, o dha. Ky Allah është komandanti jot, ky Allah është gjithçka. Na ka pikuar gjitha shardhë disa mjetin. Haram ja hanë me u, populli jam. Dhe në qofë se ti do të meri guzimin, ti thosh mos, o dha. Bërshike, bërshike, bërshike.